Në fakt ka pasur edhe reagime të tjera për sa i përket të zgjedhjeve në Shqipëri nga media të ndryshme si Euronews, agjencia e Reutersit apo media greke dhe franceze, por ajo çka vihet të re është se në një artikull të fundit të Washington Post, pra një artikull nga një media amerikane, flitet edhe për exit polls që është organizuar nga Euronews Albania në bashkëpunim me MRB dhe titulli i këtij artikulli është pikërisht se kemi një garë të ngushtë në zgjedhjet parlamentare në Shqipëri dhe ajo çka vjet re është edhe përmendja e exit polls që po bë organizohet nga Euronews Albania dhe pikërisht sipas rezultateve të cilat janë dhënë nga ky exit poll që përmenden edhe në këtë artikull, duket se Partia Socialiste ka fituar 46% ndërsa Partia Demokratike 42%, pra kështu njofton ky artikull. Nga ana tjetër edhe Associated Press kanë nxjerrë po pak a shumë të njëjtin artikull, por nuk mjafton vetëm kjo, edhe një media italiane, pra media e njohur TG.com 24, nga përmendur dhe ka folur edhe për sa i përket exit polls që po organizohet nga Euronews Albania, pra këto janë edhe media të cilat kanë raportuar së fundmi, Ilva.